Më duhet të largohem. Çfarë bën Tom? Kaj shpejt po e lë lojën? Tani që më në fund ne u bëm miq, ti po ikën dhe po na lë për gjithmonë. Është më të vërtet për të ardhur keq, po ja kalonim kaq mirë së bashku. Edhe unë ja kam kaluar shumë mirë me ju të gjithë. Jam argëtuar. Theu kur të duash, ne do ndiheshim të lumtur. Të luaje me ty ishte një kënaqësi e madhe. Na mësove shumë gjëra. Theu sa më shpejt, ne do të presim me padurim Tom. Mm-hmm. Ta dish sa keq më vjen Tom. Për fajin tim, ti nuk mund të jetosh në asnjë vend fiks. Ky nuk është një problem, baba. Për mua gjë më e rëndësishme është të vazhdoj të luaj futboll. Jam i lumtur që vazhdoj të takoj njerëz të rinj. Shumë mirë. Pa më thuaj. Këtë herë ku do të shkojmë? Në Shizuoka. Çfarë? Me të vërtetë? Një artist që është miku im më thirri dhe më kërkoi që të shkoj atje për t'i bërë disa vizatime. Shkëlqyeshëm. Më pëlqen shumë që po kthehem atje. Aventur prit më se po vi. Kësaj po që i thon jet. Pushim. Rvidet më shumë se ç'duhet. Oliver Hatton, nuk do të lë kurrë në kurrë se të më mundësh. Atëherë, Oli, gjithçka është gati? Sigurisht. Është një turne në të cilin do të marrin pjesë të gjithë klasat e katërta të shkollave. Si është sjell Njupi gjatë viteve të kaluara? Ka zënë gjithmonë vendin e fundit. Nuk ka arritur të dalë më mirë deri tani. A mund të më japësh edhe pak? Po sigurisht. Nuk më kujtohet më cila prej skuadrave fitoi turneun vitin e kaluar. Kjo është e thjeshtë. Vendin e parë ka zënë gjithmonë San Francisco. Kjo është mos e logjike. Bëhet fjalë për një skuadër të mirë, pastaj ka edhe një portier të shkëlqyeshëm. Benji Price është fantastik. Është portieri më i mirë nga të gjithë. Askush nuk mund të thotë të kundërtën. Por un jam i sigurt që Njupi do të shënojë në rjet. Të gjithë në skuadër jemi të sigurt. Secili prej nesh po stërvitet personalisht tashmë. Ky do të jetë turneu i suksesit ton. Edhe ti? Sigurisht duhet të kthehesh të stërvitësh skuadrën siç ke bërë dhe vitet e tjera. Për këtë nuk ka asnjë dyshim, Oli, do të jem gjithmonë pranë jush. Oli ka lindur për të luajtur futboll. Shohim si do të reagojë skuadra me të si lojtari i qendrës. Ishte fajim, e trajektoria ishte shumë e gjatë. Të luta më falj, Bruce. As pak i gjatë, Oli, kjo ishte një gjuhet e puthuaj se pa mundur. Nuk ishte faj, Oli, Bruce. Ishte ti e i që u hodhe me vones.
O, dhe pasi shoku yt kishte gjuajtur ndërkohë që je ti ai që duhet të ndjesh instinktivisht zonën në cilën topi do të pasohet. Po, e kuptova, trajner. Duhet të ndjej instinktivisht gjuajtjen. Shpejt, lëvizni të gjithë jashtë nga zona, jashtë! Djema, San Francis i hyri përsëri në finale, e dini? Sikur ta dinim. San Francis është një skuadër e madhe. Nëse gjendja është e tillë, nesër duhet patjetër që ta fitojmë lojën. Nuk duhet humbasim për asnjë arsye. Po, ti je i sigurt. Duhet të presim radhën që të përballemi me San Francisin. Dhe un them që patjetër do t'ja dalim van, Djema. Po! Jupi! Do të përparoj edhe pak, pastaj do t'ja pasoj Bruce-it. Kape, Bruce! Çfarë bën kështu, Bruce? Përse nuk e ndalove? Kurse unë them që është shumë mirë, Bruce-i po fillon të kuptoj tani. Do t'i mundi, e ndjej që do t'i mundi. Doli, ti je më i fortë. E dhja që do të vini deri në finale. Përsëria i voglushit do të përballet me mua, Oliver Hatton. Nuk do të arritë më bëj as edhe një gol. Jam apo nuk jam unë i madhi Benji Price? Forza, Djema, ne duhet të fitojmë me çdo kusht! Doktor Smithi kërkohet në sallën e operacionit. Doktor Smithi kërkohet në sallën e operacionit. Sot është dita e finales. Nuk mund të jemi pranishëm, por e ndjej që Oli do të di si cilët. Mirë pra, Djema, kemi ardhur në ndeshjen e fundit. San Francis do të gjuaj topin e parë. Duhet të tregojni të ndershëm dhe sportiv. Le të fitojë më i miri. Të fitojë më i miri! Ja ku ndodhemi përsëri përballë njëri tjetrit, Benji. Jepi pra, Oli. Po të pres. Jem po të ngordalaj si gjithmonë. Të arrim të mundim të breshka dhe me sy mbyllur. Po, sigurisht, ne jemi si gjithmonë më të fortët. Forza, Jupi! Forza, Jupi! Jeni më të fortët! Do të afrohemi mjaftueshëm fortët sa për të ngacmuar seriozisht Benji. Po, vjen një top! Ta marrë mira, isha i bindur se ja kisha dalë në banë. Duhet që ti ndalim. Shumë faleminderit, Oli. E nuk ka përse. Ta shohim nëse do ta kapësh këtë. Një ndalje e shkëlqyer, Bruce. Tani në sulm. Ata janë rritur. Duhen shumë më mirë. Duke si një skuadër tërsisht ndryshe. Nuk më besohen. Jemi kampionët dhe ende në minutën e 20 nuk kemi shënuar as edhe një gol. Oli që nga gjallëruar, është jaftë të luaj kundër nesh dhe i vetëm triplon me shokët e mi me një shkatësi të papësueshme. Mirë, i kemi mbajtur në presion gjatë gjithë pjesës së parë, pa faullat këqia dhe pas një karton të verdhë. Nëse në pjesën e dytë do të sulmojmë siç bëmë në të parën, jam i sigur që do të shënojmë golin, që më në fund do të na japi fitoren që meritojmë. Ne do të fitojmë këtë ndeshje! Është instinkti im që më thot! Sigurisht! Atëherë, Djema, do të zgjohemi apo jo? Por, kapiten, skuadra po luan shumë më mirë, e vure re dhe ti, apo jo? Kanë vënë në përdorim një skem taktike të bazuar mbi shkëmbimet e shpejta ndërmjet Olit. E kam kuptuar edhe vetë.
duhet të kalojmë në avantazh më një herë dhe me këtë duhet të merreni ju sulmuesit. Fakti që ata janë përmisuar nuk e justifikon aspak gjendjen në të cilën ndodhemi. Duhet të gjejmë arsyet e duara për të fituar. Jemi apo nuk jemi San Francis? Ne jemi plot stil, prandaj ta shfaqim përpara të gjithëve. Ke të drejt, kapiten. Kampionat jemi ne dhe si kampion do të luajmë. Njupi kërkon të di kush është më i forti. Do ta mësoj. Më të mirët jemi ne. I kemi në dorë. Tani në sulm. Dakord. Njupi, njupi, njupi. Forca, jeni më të mirët gati gjithë. Dhe tani t'i japim fund kësaj. Benji Price, e quani veten më të mirët, por sot keni një kundërshtar shumë të fortë. Më në fund, po vjen drejt meje. Nëse Oli provon të shënoj, do të përballet me një zhgënjim të madh. Erdi. Bruce, ndiqi instinktin. Tani. Jepi Oli, e ndjej zonën, e ndjej instinktivisht, ma paso mua tani. Është yti. Jo. Jo. E me gjitha të isha i sigur që e kisha ndjerë mirë. Nuk ka rëndësi, gjithsesi ishte një përpjekje e mirë. Oliver Hato, mund të bërë sa përpjekje të duash. Për kundër San Francis nuk mund të fitoj askush. Ted, far për bën aty, largo dhe pasoj e topi shpejt. Kujtes, sa po të vitopi duhet të largojmë jashtë zonës atë. Ted! Qfar? Kapiten! Po tani që ka ndërmën të bëjaj? Jemi ne, kampionët. Keni për të parë. Po qfar pëndos? O zëtë nuk mund të besoj këtë! Çfarë po kërkon të bëj ai? Nuk mund të presësh një tokë të tillë nga kjo largësi. Kur mos e nënvlerëso të madhi Benji Price. Je ma, kjo po që ishte një gjuajtje. Mirë e the. Në sulm, Bruce. Duhet të barazojmë se ç'bën. Ktu jam. Pa të shojmë. Po të pres Oliver Hatton. Instinktin. Duhet të ndjej instinktin. Instinktin tim. Oli, pasoj topin. Po tani, Bruce, skape. Në çastin e dur. Arrita. Kujdes, do që të gjuaj. E ndonë vërtet se do t'ja darësh në banë, në? E pengoj! Nuk është asgjë, mos u shqetësoni, jam shumë mirë. Dhe ju them që mund të bëjmë edhe më shumë. Çfarë? Jemi në rrugën e duhur. E ndjej që mund të shënojmë, po arrit të kuptoj largësinë. Është vetëm çështje kohe, dje ma, më dëgjoni. E po. Por ti si? Të thash jam shumë mirë pra, kyçi. Është në rregull. Ja shiko. Kurajo dje ma, dje ma, ju lu. Të vjen shumë keq, Bruce. Përpiqu të japësh më të mirën. Pa mera, kapiten. E martë e mira, megjithatë instinkti po më udhiqte kaq mirë sot. E kapa! Të shojmë që do të bëj Billi në vëndin e Bruce-it. Oli! Kape, Bill! Më vjen shumë keq, e humba! Ti si ashtë në dorën tonë, ata janë shumë të dobet, e kisha thënun! Ne ku
ndusim jashtë skuadra nuk po e kontrollon dot më gjendjen. Fatkeqësisht gjërat po shkojnë si mos më keq për ne tani. Skuadra San Francis do bëj dhe një gol tjetër dhe jemi të humbur. Orca Jupi, mos u dërzoni. E marrte mira, pikërisht tani duhet të dëmtohesh unë. Oli më kishte dhënë një top të shkëlqyer dhe vetëm dy hapa do të kisha shënuar në rjet. Të tjerët nuk janë stërvitur për këtë skem, nuk mund të ndihmojnë atë. Kam shumë frikë, kam frikë se ëndra jon për ta mundur San Francis do të vazhdojë ende të mbetet një ëndër. Është vetëm për fajin tim, fajin tim. Hey Bruce. Ti çfarë bën këtu? Arbitër, ne kërkojmë një ndrim tjetër. Hey Bruce, kush është numri 16? Kemi ca kopa o para? Çfarë po bën këtë, Tom? Çfarë kënaqësie të ndodhesh përsëri në mes të kaq shumë miqve? Shpresoj të më pranojnë sepse kam një dëshirë shumë të madhe për të luajtur. Po që nga Tomi? Erdha, po hy në krahun e majt. Në rregull Tom, mirë se u ktheve mes nesh. Po, po, po. Sa kënaqësi që kemi përsëri në skuadër. Tom, besoj se je ende rupia që mbaj mend gjithmonë, ha? Kush është ky Tomi? E martë mira. Shkëqyeshëm, që sa i poqë i thonë një. Tani ai duhet pasoj. E jotja. Pse e që diqme, sa po e kam një orë dhe më duke si ku kemi qenë në tjetë skuadër prej vitesh. Je gati tani? Gati! Sigurisht, gati! Pasimi i shkëlqyer, i sakt në milimetra. Skema funksionoi më në fund. Oli po luan me një shkatësi më të madhe. Kja e numrit 16 ishte mëse e dobishme për pasimet e ti trekëndore. Është i pabezueshëm mirë kuptimi që kam me të. Midis meje dhe Tomit ka një bashkëpunim të shkëlqyer. Ndi që ritmin Tom! Luaj në një sikronizim të përkryer. Ndoshta jo gjithçka ka humbur. Aja dali ma dje vëbas që sem frenë se si po e ndjen që fitoria po u ikëm prej duarsh. Oli, Tom, vazhdoni kështu, kërë qast i dur! Po vinë, shpejt, bënë mbylljen! Për ty! Tani quaj! Hej, Ani! Pol, u lirua! Qfar? Gjoll, barazuam, djema! Nuk më besohe. Po, janë me të vërtetë të jashtë zakonshme. Oli, jaj, mati! O, ne barazua! Një goditje me koke shkëlqyer. E pasimi yt ishte i shkëlqyer. Unë quam Oliver Hart. Përgzime. Përshëndetje, Oliver. Unë quam Tom Baker. Gëzojmë që të takova. Kënaqësia është vetëm e imja. Të marrë mira. E veprimi kombinuar shkëlqyeshëm. Je i zemruar, Benji. Për tjerë duhet të ditë kaloi nati kur psa një gol. Është ai reagim që të bën ty një portier të vërtet. Kapiten. Kemi ende kohë që të shënojmë të bëhemi 2-1. Atëherë të përqendruar në maksimum. Po, kapiten. Olli! Dhe të nisemi tani! Porta është zbuluar! Gati! Gati! Ky gol është vetëm i imi! Eja, Olli! Ta presë gjojtën të ndër këtë herë! Është mundësia ime e fundit!
Pra ne barazuam. Po përse, Benji? Hej, Oli, gjuajtje e bukur. Ta kemi shkëlqyer, luajtët me guxim dhe ndershmëri. Çfarë? Po flas seriozisht, luajtët si kampion të vërtet. Ju lum, për gëzimet e mia. Më në fund, një skuadër kundështare me të cilën nja vlen të ndeshesh. Kapitan. Një barazim me Sam Francisin është një rezultat i shkëlqyer që nuk ndodh çdo ditë.